Mi përshëndes të gjithve shikues të ABC News, unë jam Fabiola Hoxha, ky është News Hour. Vazhdonë saga e kandidatit të foltorës për Shijakun, të cilën socialistët e akuzojnë si trafikant droge në Zvicër. Vetusha thotë se nuk është dënuar me letra, por nga ana tjetër prokuroria ka deklaruar se ende nuk ka marrë një përgjigje. Por ndërkohë, partitë vazhdojnë të kandidojnë njerëz me probleme morale me ligjin, edhe pse vite më parë ata kanë miratuar vet ligjin e dekriminalizimit. Sali Berisha dhe Ilir Meta po kandidojnë në 14 maj, një person i cili është dëbuar nga Zvicra. Edhe pse Partia Socialiste kërkoi çregjistrimin e kandidatit për Shijakun, KQZ-ja e la atë në listë, duke thënë se prokuroria nuk ka mbyllur hetimin për Rezar Tushën. PS-ja referuar informacioneve mediatike, thotë se Tusha është përfshirë në trafik droge e duhet të përjashtohet në zbatim të ligjit të dekriminalizimit. Por akuzat ndaj kandidatit për Shijakun nuk janë të reja. Ai u vënë në qendër të vëmendjes edhe në vitin 2021, kur Lulzim Basha e kandidoi për deputet. Me që vet Tusha e kishte deklaruar dëbimin, KQZ-ja e dërgoi për verifikim të thelluar. Por pas dy vitesh, prokuroria nuk ka ende asnjë konkluzion. E pyetur nga ABC News, prokuroria e përgjithshme thotë se Tusha është ende nën verifikim. Si shpjegon sektori i dekriminalizimit, autoritetet gjyqësore zviceriane kanë refuzuar t'i kthejnë përgjigje kërkesës së prokurorisë son, për shkakun se informacioni që ishte kërkuar nuk lidhej me ndonjë proces penal ndaj Tushës. Por prokuroria thotë se po përdor rrugë të tjera për të siguruar informacion dhe hetimin ndaj TV jon. Teksa prokuroria po kërkon rrugët, vet kandidati ka hedhur një hap. Ku deklaroi se kam një kundërvajtje në Zvicër për shkelje të lejes së qendrimit. E kanë kot, do më kenë përballë me 14 maj. Jo vetëm si kandidat, por edhe si gardian të votës e lirë. Sido që të shkojë ky proces, rekordet kriminale po lënë shenjë edhe në këtë zgjedhje. Në një anë, opozita akuzon kandidatin e socialistëve në Kosovë si të inkriminuar, ndërsa vetë ajo ka në listë një person i cili dihej prej 2 vitesh se kishte probleme. Dhe pyetja thjesht në fund, dëbim, dënim, me apo pa dokumente, ngelet pa përgjigje. Pas 8 vjetësh debat për dekriminalizimin dhe 4 pal zgjedhjesh, partitë politike e kanë më të lehtë të gjejnë kandidat me njolla, edhe nëse jo penale, me njolla morale. Koalicioni Bashk Fitojmë po funksionon jo bashk. Meta dhe Berisha mbështesin kandidatët e njëri tjetrit, por në publik, ata prej javësh nuk janë shfaqur së bashku. Ndërsa nga ana tjetër, kreu foltoris i prezanton kandidatën në sallat të mbyllura, Ilir Meta zhvillon takime me popullin. Kandidati i Tiranës, Belind Këlliçi, është shfaqur në takime vetëm me kreun e Partisë së Lirisë. Kanë qenë gjithmonë aleatë të kohërave të vështira, edhe pse Berisha dhe Meta këtë fushat duket se po veprojnë të ndarë. Ilir Meta me barën e madhit të mbështetjes së kandidatëve pa logo të Berishës, ishte i pari që doli në terrenin e votave. Bashkë fitojmë! Shkodra është e preferuara e tij, ku ai shkon pothuajse çdo javë. Një ngarkesë edhe personale pasi u largua një prej deputetëve të tij, Agron Çela, për të përkrahur Benet Becin e Partisë Socialiste. Do të realizojmë 5-0 rezultatin. Sa do të ndikoj zemrimi për Shkodrën dhe a do të jetë një bazë që ai do ta fitojë më 14 maj? Në koalicionit Bashk Fitojmë. Sali Berisha duket më i tërhequr në këtë fushat, ndoshta me kujdesin e damkës së nongratës, që mos të ndikoj tek pëlqyeshmëria e kandidatëve të vet, të cilët kërkojnë rotacion në pushtetin vendor, plotësisht të lënë në dorë të socialistëve. Berisha nuk shfaqet pothuajse as pak në rrugë në takime me qytetarët. Nga qyteti në qytet, ai ka prezantuar një pjesë të kandidatëve të tij për krye bashkiak përballë mbështetësve të tij. Duhen edhe pak ditë për të nisur zyrtarisht fushata. Ilir Meta, më shumë se sa dhe vetë deputetët demokrat, shihet në krah të Belind Këlliçit në për Tiranë, edhe për ta mbështetur në një prej premtimeve më të bujshme të tij, transportin publik falas në krye qytet, dhe për të realizuar eliminimin politik të atij që e quan armikun më të madh pas Edi Ramës, Erjon Veliajin. Të gjithë të bashkohemi rreth një emri, rreth një programi, rreth një alternative, që është Belind Këlliçi. Berishën dhe Metën i ndajnë edhe premtimet që bëjnë. Kreu i Selis Blu gjithmonë ka një fjalë të madhe për të maskuar disi pritshmëritë të reale të 14 majit, më shumë se sa mundjen e Ramës, zënien e vendit të dytë për Balti.
Vend i lën bosh nga bojkoti opozitës në 2019. Zgjedhjet e 14 majit janë zgjedhjet e jetëson, nuk janë zgjedhje pra thjesht për qeverinë vendore, jo janë zgjedhje për fatin e Shqipërisë dhe shqiptarve. Në teori, në garë për vendin e dytë është edhe logo blu që ka Ali Beaj dhe 16 kandidatët me të cilët ai garon për 14 majin. Do të them dy fjalë kandidatës dhe kandidatës tjetër. Të dy jeni kandidat të tomdoshit. Sigurisht si në logo ashtu dhe në mesazhe, Ilir Meta e mbështet aleatin e tij, por gjithmonë i kujdesshëm që të jetë më afër qytetarëve, duke u folur atyre më shumë për taksat se sa pengjet e Berishës. Flasim të bashkisë Tiranës. Është një bashki që ka buxhetin 350 milion euro në vit. I ka të sajat nga taksat e banorëve dhe bizneseve që janë Tiranë, që janë taksat vendore. Astrid Patozi analizoi zgjedhjet e 14 majit, gjendjen e opozitës dhe PD-s, partisë që e njeh mjaft mirë, ku militoi për më shumë se 2 dekada. Ai thotë se majoranca shkon e avantazhuar në këtë garë, pasi përballë Kametën dhe Berishën, të cilët nuk mund të jenë më një alternativë për Shqipërinë sot. Përfaqësuesi i Bindjes Demokratike tha se partia e tij nuk do të marrë pjesë në këto zgjedhje, pasi nuk do që të coptohet edhe më shumë vota e opozitës. Përfaqësuesi i Bindjes Demokratike Astrid Patozi thotë se PD po hyn në këto zgjedhje me një stek të ulët të objektivave. Në një intervistë për ABC News, ish nënkryetari i PD-s u shpreh se nuk ka shanse për fitore në zgjedhjet e 14 majit. Dhe pa vendosmëria, pa qartësia dhe pa aftësia, sigurisht që merr një faturë. Për këto arsye, unë mendoj që Partia Demokratike Zyrtare nuk ka arriti që ta shironte atë gëzimin apo fitoren e marrjes së vulës. Partia Demokratike shkon në këto zgjedhje me objektiva shumë, me një stek shumë tullë të objektiva të saj, po gjithsesi kjo mbetet për t'u parë me 15 maj. Po starti është pesimist. Patozi i qëndron skepticizmit të tij mbi koalicionin Berisha Meta, duke thënë se majoranca ka avantazh në tavolinë. Ne nuk kemi ndryshuar qëndrim, kemi thënë që në kryetherës që ne përballë kemi majorancën e Edi Ramës dhe përbri apo ana jemi anash Sali Berishës dhe Ilir Metës, pasi nuk mendojmë që alternativa e tyre është ajo që është zgjidhja për krizën që po kalon e gjithë skena politike në Shqipëri. Rezultatit nuk do të vendoset nga coptimi i votave opozitare, po majoranca do të futet me një avantazh në tavolinë. Ai tregon arsyet sepse Alianca Progresiste nuk nxorri kandidat për zgjedhjet vendore dhe zbulon cilët kandidat të opozitës do të mbështesë Bindja Demokratike. Në rast se do të teprojë vetëm një kandidat nga opozita përballë atit të majorancës, ne jemi në të gjitha rastet me kandidatin opozitar. Në disa raste, ndoshta edhe duke zënë hundët me dorë, po jemi detyruar që të ecim në këtë linjë. Patozi tha se para lajmërimeve të ambasadores së SBA-s Juri Kimbi pastërtinë e figurës së vet kandidatëve në këto zgjedhje nuk kanë dhënë efekt për pastrimin e politikës nga elementët kriminal. Brenda pak vitesh ushtarakët shqiptar do të paguajnë një lloj si ushtarakët mesatar të NATO-s. Këtë premtim kryeministri Edi Rama e bëri gjatë dhënjes së gradës kolonel të sportistëve elitar nga Shqipëria, ndërsa tre prej tyre janë kampion nga Kosova. Brenda pak vitesh ushtarakët shqiptar do të paguhen mesatare në lartë të NATO-s. Premtimi erdhi nga kryeministri Edi Rama, i cili ftoi djem dhe vajza të bashkohen forcave të armatosura. Ne i kemi rritur pagat e forcave të armatosura në vim dhe do të vazhdojmë të rrisim, dhe ambicia jonë është që të gjithë ata që veshin uniformën e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë kur shkojnë misione ndërkombëtare, mos ta shikojnë asnjë nga poshtë lart prej kolegëve tyre të vendeve tjera të NATO-s. Ushtarakët tanë do të paguen me mesataren e lartë të NATO-s dhe kjo do të ndodhë jo mbas 10 vjetësh, por në pak vitet që vinë.
Kryeministri mori pjesë në ceremoninë e gradimit ushtarak të 7 kampionëve olimpik, botror e europian, tre prej të cilëve shqiptar të Kosovës. Luisa Gega, kampione në atletik, Briken Çalja në peshngritje, Majlinda Akelmendi në judo, Erkan Qerimaj në peshngritje, Alban Beqiri në boks, Distria Kresniqi në judo, Nora Gjakova në judo, morën gradën honorifike të kolonelit. Unë jam shumë i lehtësuar sot nga një bar tjetër që më në fund qeveria jone heq nga kurrizi i barrave të mëdha të trashëguar të shkuarës, sepse nga sot ne mund të shikojmë në sy kampionet, por edhe gjithë ata që i kushtohen sporteve, qofshin ato individuale, qofshin ato kolektive, pa e ulur kokën nga sekëldia për të mos thënë turpi, për keq trajtimin dhe për harresën e tyre. Shpërblimi për sportistët elitar do të jetë dinjitoz. Do të kenë mundësinë jo vetëm të një pagë dinjitoze deri në fund të jetës aktive, po dhe të një pensioni për kundër gradës, dhe se do të kenë mundësinë garantojnë kontributin e merituar për familjet e tyre. Me dhënien e gradave honorifike ushtarake kampionve, Shqipëria renditet ndër ato shtete që më herët kanë aplikuar një nderim të tillë për sportistët. Mirë, do shkojmë në një aktivitet, atë ndikim drejt për drejt, zëvendës kryeministra Belinda Balluku, një takim me ministrin e jashtëm të Emirateve të Bashkuara Arabe, aty ku do të nënshkruhet edhe marrëveshja për sigurin kibernetike. Ndjekim drejt për drejt. Të ngrinim buroja tona ashtu si ne mundeshim me eksperiencën që kishim dhe me instrumentat që kishim. Por mbi të gjitha të kërkonim edhe ekspertizën, edhe mbështetjen financiare, apo edhe një lloj marrëdhënie afatgjatë me partnerët të cilët janë të përgatitur në fushën e cyber security. Kështu që padyshim të parët që na u gjetëm pranë ishin dhe Emiratet e Bashkuara, së bashku me shumë e shumë partnerë të tjerë, ku duat veçoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndihmën e menjëhershme që na dhanë momentet e para. Por ndërkohë, marrëdhënia jonë me Emiratet e Bashkuara për sa i përket cyber security, tani ka kaluar në një nivel tjetër. Nuk flitet më vetëm për përgjigjen emergjente të momenteve të para, por flitet për një bashkëpunim afatgjatë të vendosur mbi kolona strategjike, të cilat do të benefikojnë, do të ndihmojnë sektorin e cyber security në Shqipëri që të ngrihet në një nivel ekspertize për të përballuar çdo lloj sulmi në të ardhmen. Kemi muaj që bashkëpunojmë, kemi muaj që ndajmë informacion me njëri tjetrin, pasi, siç thonë dhe ekspertët cyber, një nga elementet më të rëndësishëm për mbrojtjen është ndarja informacionit mes shteteve bashkëpunuese. Ne ndajmë informacion ditor me Emiratet e Bashkuara për gjitha sulmet që na ndodhin gjatë ditës dhe ata bëjnë të njëjtën gjë me ne, duke arritur kështu që të ngremë mbrojtjet momentale dhe duke arritur kështu që të kemi një eksperiencë për sa i përket sulmeve të reja dhe të avancuara që ndodhin çdo ditë. Por çfarë është e rëndësishme? Sot midis dy palëve do të nënshkruhet një marrëveshje, një memorandum bashkëpunimi për të vazhduar më tej. Për gjithë kontributin që Emiratet e Bashkuara do të japin ACESC-ut, Agjencisë Kombëtare të Sigurisë Kibernetike, për të ngritur të gjitha mbrojtjet për sektorët kritik. Për të ngritur një armatë të re burimesh njerëzore, e cila do të shërbej edhe në të ardhmen për të zhvilluar këtë fushë kaq të rëndësishme. Kështu që sot duhet themi që fillojmë një kapitull të ri bashkëpunimi me Emiratet e Bashkuara. Dhe kapitujve të mërparshëm të bashkëpunimit ekonomik të shkëlqyer, do thoja unë, do të shtohet edhe ky bashkëpunim i ri në cyber security. Siç u thash, shkëmbimi informacionit, shkëmbimi i njohurive, kapaciteti njerëzor, që është një nga asetet më të rëndësishme për sektorin e cyber security, si dhe padyshim ngritja e sistemeve, të cilat ne tashmë kemi bërë analizën, kemi bërë të gjithë strategjinë se çfarë do na duhet për të ardhmen dhe duke të qenë të qartë për kërkesat tona, ja kemi parashtruar ata. Të gjitha këto kërkesa i kemi parashtruar tek
partnerët tan, tek miqtë tan, tek specialistët e Agjencisë së Cyber Security të Emirateve të Bashkuara. Për të përmbyllur, dua edhe njëherë të falenderoj partnerët tan dhe të siguroj ata se Shqipëria është vendosur në konsolidimin e mëtejshëm të hapësirës kibernetike, në luftën e përbashkët për të mbrojtur vendet tona, suverenitetin e tyre, padyshim zhvillimin ekonomik dhe gjithçka tjetër është e rëndësishme për njerëzit e vendeve tona, siç është zhvillimi politik dhe ai shoqëror. Do të ftoja ambasadorin e Emirateve të Bashkuara dhe zotin Igli Tafa, drejtor të Agjencisë Kombëtare për Sigurinë Kibernetike, që të vazhdonin me firmosjen e memorandumit të mirëkuptimit. Mirë, kemi ndjekur drejt për drejt pikërisht edhe në shkrimin e marrëveshjes së sigurisë kibernetike mes Shqipërisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe. I rikthemi edhe një herë ceremonisë në shkrimit të marrëveshjes për sigurinë kibernetike, ndjekim fjalën e kryeministrit Edi Rama. Mundësi për të ndërtuar jo vetëm programe të qëndrueshme bashkëpunimi, por po ashtu për të ndërtuar një lidhje dhe për të eksploruar së bashku për më shumë begati në mbar të rajon. Jam shumë mirënjohës miku tim të dashurët vërtet, ministrit të jashtëm për vizitën e tij. Dhe dua të cek faktin se ai mbriti në Tiranë pasi kishte qenë në Prishtinë e më parë në Beograd. Ai është këtu jo vetëm the full desire and will si dëshmitar i dëshirës e vullnetit të plot të Emirateve të Bashkuara Arabe for a long time common journey towards a much better future pjesë e një rrugtimi të përbashkët e të gjatë drejt një të ardhmeje më të mirë, por edhe për të bërë gjithçka për të mbështetur procesin e normalizimit midis Serbisë dhe Kosovës. Si dhe për të siguruar që të gjitha vendet së bashku të marrin gjithmonë më tepër së bashku në të ardhmen dhe të jenë gjithmonë më pak të lidhur me të shkuarën, që nuk është kursesi një motivim i mirë për të ardhmen, nëse nuk e shohim si një arsye për të vrapuar drejt së ardhmes. Së fundi në radhë, kur jua nga rëndësia, dua të falenderoj prej zemrës ambasadorin e Emirateve të Bashkuara Arabe dhe të gjithë ata që President of the UAE and the Foreign Minister have Këshillimin e Presidentit të Emirateve të Bashkuara Arabe dhe Ministrit të Jashtëm kanë ardhur të nënshkruaj këtë marrëveshje që është një rëndësie të jashtëzakonshme strategjike për vendin tonë, sepse ka të bëjë me suverenitetin e këtij vendi, me integritetin e këtij vendi dhe me atë çka sot është lloji i ri i kërcënimit ndaj sovranitetit dhe integritetit, jo duke treguar tanket apo avionët që shkelin integritetin territorial, por duke piratuar e duke sulmuar hapësirën kibernetike për të paralizuar të gjitha funksionet shtetërore. Nuk e falenderoj dot sa duhet Sheh Mohammed bin Zayedin, ministrin dhe njerëzit në Abu Dhabi që janë angazhuar në këtë mbështetje, sepse kjo është me rëndësi jetike.
conclude by remembering to everyone. Më lini ta përmbyll duke ju kujtuar të gjithëve se Sheikh Muhammedi u qëndë krah nesh kur ne u goditëm nga një tërmet shkatrimtar dhe sot shohim lagje të reja me një arkitektur mjaft të bukur, me ngjyra të bukura, me drita të bukura shpresë që shfaqen në Durrës, siç po shohim edhe nisjen e zhvillimit të investimit të huaj më të rëndësishëm në historinë e këtij vendi, portin e ri turistik të Durrësit, që është bërë i mundur me bekimin e presidentit të Emirateve të Bashkuara Arabe. Miku im, e di që keni shumë punë, duhet shkoni nga njëra pikë në tjetrën, jeni gjithmonë në prapë e sipër, po nuk ju kam zili. Do të ndalem këtu edhe pse do doja që të flisja orë të tëra për të thënë se sa ju vlerësojmë dhe sa ju çmojmë dhe sa të bekuar ndihemi që kemi qenë kaq të privilegjuar për të dëshmuar këtë periudhë historie ku pas një izolimi të gjatë, ku pas një rrugë të gjatë nga feri, mundëm të takojmë njerëz si ju, si presidenti juaj. Dhe si popullin e Emirateve që na e bën jetën më të bukur. Sepse jo vetëm nuk ndihemi vetëm, po ndihemi jashtë masës të respektuar. Zoti ju bekoft që jeni kaq të pasur e kaq të përurur, që keni gjithçka dhe sërish silleni sikur asgjë nuk është më e rëndësishme se sa miqësia, e që nuk i masni miqësitë në mbar botën në varësi të madhësisë së vendit, në varësi të fuqisë së tyre, fuqisë së tyre financiare, por në bazë të vlerave shumë herë e më të thella. Zoti ju bekoft, ju Zoti bekoft Emiratet e Bashkuara Arabe. Kryeministër, më lini pikë së pari të them se sa i gëzuar dhe i nderuar jam që kthehem në Tiranë. Dhe mirë, kemi ndjekur një pjesë nga kjo konferencë për shtyp, ndërkohë ne do të kalojmë në të tjera zhvillime në rajon. Kryeministri i Kosovës ka zbuluar termin që është vendosur në marrëveshjen e orit për të pagjeturit kosovar që u zhdukën gjatë agresionit rus serb në Kosovë. Kurti tha se do të quhen të zhdukur me dhunë gjatë muajit prill, pritet që të takohet përsëri kryeministri i Kosovës dhe presidenti i Serbisë këtë radhë në Bruksel. Një nga çështjet më të rëndësishme të këtij procesi është zbatimi i pikave që shtrën dakord në orë. Pas debateve të ditëve të fundit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka sqaruar terminologjinë që do të përdoret në marrëveshjen Prishtinë-Beograd për të pagjeturit. Kreu i qeverisë deklaroi se dakordimi për deklaratën për të zhdukur në tekstin e saj do t'i referohen si të zhdukur me dhunë. Formulimi i sakt në anglisht është forcibly disappeared. Pra do të thot ata që janë të zhdukur me dhunë, dhe kështu është termi i cili është dakorduar dhe ndodhet në përmbajtjen e marrëveshjes. Pra edhe atëherë kur do të deklarohet, do të thuhet personat të pagjetur, të zhdukur, që mungojnë, gjithmonë bëhet fjalë për të zhdukurit me dhunë. Kosova dhe Serbia janë pajtuar për tekstin e deklaratës për personat e pagjetur në takimin e fundit në nivel krye negociatash në Bruksel më 4 prill, por komentet pas takimit kanë shkaktuar paqartësi. Kosova donte që të ishte e frazuar si personat e zhdukur me dhunë, kurse Serbia si personat e pagjetur. Sa i takon drafti të statusit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Shefi i ekzekutivit të Kosovës tha se fillimisht do të analizojnë rezultatet e takimit të zhvilluar në Bruksel gjatë kësaj jave. Kurti është pyetur edhe për ishkrerët e UÇK-s në Hagë,
të cilët pas afro 2 vitesh para burgim nisën procesin e gjykimit. Por kreu i qeverisë së Kosovës edhe një herë refuzoi të përgjigjet duke shmangur pyetjen. Faleminderit shumë. Më falni se duhet më shku direkt. Ti fol asnjëherë, kryeminist. Nga 3 marsi dhe për 3 ditë me radhë në Hak është zhvilluar gjykimi ndaj ish presidentit Hashim Thaçi, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Në këto seanca, prokuroria dhe mbrojtja kanë thënë fjalët e tyre hyrëse, dërsa më 11 prill do të filloj dëgjimi dëshmitarve. Mirë, jemi rikthyer në studio, ndalemi tek një tjetër zhvillim. Gjykata e posaçme ditën e sotme do të vendosë nëse do të shkojë për gjykim apo jo dosja në ngarkim të ish ministrit Fatmir Mediu sa i përket akuzave për shpërdorim detyre të ngritura ndaj tij për shpërthimin në Gërtec. Do të lidhem në këtë çast me kolegun Ermal Via. Ermal, të përshëndes. Gjykata posaçme ka nisur shqetimin e kërkesës së prokurorisë posaçme, seanca e cilë ka nisur në orën 15, ishte parashikuar të niste në orën 14:30 minuta, por për shkak se një nga avokatët mbrojtës së zotit Mediu është paraqitur rreth 30 minuta me vonesë, seanca ka nisur në orën 15. Do të jetë gjyqtari Elena Gjoka, e cila pritet të shqyrtoj kërkesën e prokurorisë në lidhje me kalimin e ajo për gjykim të dosjes ndaj ish-ministrit të mbrojtjes zoti Mediu, i akuzuar për dy akuza, atë të shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorimit të tyre të kryer në kuadër të kodit ushtarak komandues. Kjo në fakt në lidhje me hartimin sa i takon ngritjes së magazinës në Gërdec dhe më pas të shpërthimit ndodhur atje ku humbën jetën 26 persona dhe ngelen të plagosur qindra të tjerë. Kujtojmë në fakt që në seancën e kaluar, seanca në fakt nuk është zhvilluar seancën e kaluar, pasi ka qenë një kërkesë e familjarëve të viktimave që të bëheshin pjesë e seancës paraprake, dhe edhe ditën e sotme në fakt gjykata pritet të shprehet sa i takon kërkesës së familjarëve, rast ata do pranojnë të jenë pjesë se seancës paraprake apo jo. Duhet thënë që zoti Mediu edhe në seancën e kaluar edhe ditën e sotme nuk është paraqitur në gjykatën e posaçme, aty ku pritet vendoset në rast se dosja do të kalojë për gjykim apo jo. Sa i takon hetimit të dosjes së Gërdecit, përveç ish-ministrit Mediu që tashmë është marrë pandehur me ato dy akuzat të cilat ne i përmendëm, dosja është fragmentuar dhe një dosje tjetër ku prokuroria po kryen veprime hetimore me akuzën e korrupsionit të zyrtarëve të lartë dhe pastrimit të parave. Kujtojmë në fakt që për këto dy vepra penale, më herët prokuroria ka marrë në pyetje dhe djalin e ish kryeministrit Sali Berisha, zotin Shkërzem Berisha, ku ka dhënë sqarime sa i takon këtyre dy akuzave. Një tjetër person i cili ka dhënë sqarime është dhe ish ministri i drejtësisë së kohës, në fakt zoti Aldo Bumçi, i ministria të cili në fakt ka dhënë miratimin për gritjen e fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec, në fakt në një shkresë të përcjellse, po themi të ministrisë së drejtësisë së kohës, shënoi në cepin e saj për Shkërzenin, duke u referuar Shkërzem Berishës, por vetë zoti Bumçi ka deklaruar se kjo nuk është mbi shkrimi i tij dhe kjo është një firmë falsifikuar. Do të presim ditën e sotme në rast se gjykata do të kalojë për gjykim dosjen ndaj Mediut apo do t'ia kthejë prokurorisë për veprimet tjera hetimore. E kuptoj, mirë, Ermal, të falenderoj. Të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë, ndërkohë ne do të kalojmë në të tjera zhvillime. Ulet qarkullimi i përdorimit të paraskesh shqiptar në ekonominë shqiptare. Në këtë përfundim ka dalë një raport i Bankës së Shqipërisë për 2 muajt e parë të vitit, janar dhe shkurt, krahasuar me një vit më parë, si vjet ka pasur në qarkullim 2.4 miliard lek. Ky fenomen ka ndodhur pasi qytetarët shqiptar çdo ditë më shumë përdorin kartat e bankës për të bërë pagesa. Kjo është edhe një tregues pozitiv për uljen e informalitetit. Ulet paraja kesh në ekonominë shqiptare. Dy muajt e parë të këtij viti kanë qenë pozitiv pasi kanë nisur me stabilizim të qarkullimit të parave që përdoren në dorë. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, në shkurt të këtij viti, paraja jashtë sistemit bankar është vlerësuar rreth 385 miliard lek ose 2.4 miliard lek më pak në krahasim me muajin janar. Një nga faktorët që mendohet se kanë ndikuar në këtë situatë është rritja e përdorimit të kartave për pagesa të ndryshme nga qytetarët. Është vërejtur se pagesat për blerje në supermarket dhe faturat të ndryshme tashmë po realizohen nëpërmjet aplikacioneve online të bankave. Në një studim të fundit, sipas Bankës së Shqipërisë, gjatë vitit 2022 pagesat me kartë arritën në 10.7 milion, me një rritje prej 35.5% krahasuar me një vit më parë. Rritja ishte edhe më e lartë në vlerë transaksionesh,
pasi vitin e kaluar, arriti në 50.6 miliard lek, ose 45% më shumë krahasuar me vitin 2021. Por pavarësisht kësaj, përdorimi i parave jashtë sistemit bankar është një fenomen i cili nxit informalitetin në ekonominë shqiptare. Ulja e përdorimit të parave cash është shumë e rëndësishme për ekonominë pasi ndikon në ulje të nivelit të informalitetit dhe ndikon në reflektimin e duhur të politikave të ndërmarra nga qeveria. Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Financave tashmë kanë ndërmarrë një nismë për shtimin e numrit të llogarive për disa kategori personash nëpërmjet projekt ligjit i cili tashmë është në fazë konsultimi. Synohet të hidhet një nga hapat më të rëndësishëm në drejtim të garantimit të aksesit në shërbimet bankare për pjesën më të madhe të popullsisë. Moneda Europiane ka pësuar një zhvlerësim të fort kundrejt lekut, kurse zyrtari Bankës Shqipërisë tregon se një euro po kombet me 112.96 lek. Ky rezulton të jetë niveli më i ulët gjatë vitit 2023, ndërsa në janar një euro u shkëmbye me 118 lek. Zhvlerësimi i monedës Europiane është një faktor pozitiv për ekonominë shqiptare, pasi ndikon direkt në uljen e inflacionit, pasi Shqipëria importon pjesën më të madhe të mallrave dhe i blen ato në euro. Edhe dollari ka pësuar një zhvlerësim kundrejt lekut, një dolar po kombet me 103 lek nga rreth 112 që ishte në fillim të janarit. Zhvlerësimi i dollarit ndikon direkt në uljen e çmimit të karburanteve, pasi ato blihen me monedhën amerikane. Policia ka arrestuar 450 persona në 3 muajt e fundit, kryesisht të rinj që shpërndajnë drogë të llojit kokainë, heroinë dhe hashash. Ky është një tregues i rritjes së përdorimit të drogës, sidomos në disa zona të kryeqytetit. Mes të arrestuarve ka pasur edhe minoren që i kanë shpëtuar dënimit si përdorues, por dhe jo si shpërndarës. Në 3 muajt e parë të këtij viti, në Tiranë janë arrestuar dhe proceduar 450 persona, të përfshirë në shpërndarjen dhe shitjen e lëndëve narkotike. 63 prej tyre janë kapur në operacione të zhvilluara me prokurorinë, me anë të përgjimeve dhe blerjeve të stimuluara. Në kërkim, policia ka shpallur 10 persona të përfshirë në shitjen e drogës. Pjesa më e madhe të arrestuarve janë kapur me sasi të vogla lënde narkotike. Hetuesit kanë zbuluar se furnizuesit e drogës, që në shumicën e rasteve janë të pa identifikuar, rekrutojnë shpërndarës të moshave të reja, e sidomos edhe ata që janë përdorues droge. Grupusha mesatare sipas policisë është 20 deri në 30 vjeç, por në jo pak raste ka rezultuar se shpërndarësit kanë qenë në 18 vjeç. Pasi ata janë ndaluar nga uniformat blu, janë justifikuar me argumentin se janë përdorues të lëndës narkotike, e në këtë mënyrë disa prej tyre janë proceduar në gjendje të lirë. Kokaina ka qenë droga që në këto 3 muaj ka zënë peshën më të madhe të shitjes në treg. Kryesisht ajo është shpërndar në lokalet e natës, në zonën e ish blokut, komunës e Parisit dhe në zonën e Tiranës së Re. Veç kokainës, rritje ka pasur edhe shpërndarja heroinës në kryeqytet, duke e krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2022. Pak ditë më parë, me 41 kg heroin, u arrestua 31 vjeçari Armando Papa. Ndërsa 2 javë më parë, policia e Tiranës goditi 4 grupe kriminale të shitjes dhe shpërndarjes së kokainës, heroinës dhe kanabisit, duke arrestuar 20 persona dhe 4 të tjerë u shpallën në kërkim. Lënda narkotike shitej në disa zona të ndryshme të kryeqytetit, si dhe në afërsi të shkollave. Në spitalin Hygeja u mbyll muaj ndërgjegjësimin e kancerit të zorës së trashë. Gjatë gjithë marsit, spitali ju përkushtua ndërgjegjësimin të popullatës për të kryer kontrole mjekësore për të parandaluar këtë lloj kanceri. Kanceri i zorrës së trashë është i treti më i përhapuri në botë, i cili shkakton rreth 1 milion vdekje në vit.
Në Shqipëri, vitet e fundit, numri rasteve ka ardhur duke u rritur ndjeshëm. Marsi është muaj i ndërgjegjësimit të kancerit kolorektal dhe Spitali Hygeja këtë muaj u bashkua nismave ndërkombëtare për ndërgjegjësimin e popullatës për të kryer kontrole mjekësore me qëllim parandalimin në kohë të kancerit të zorrës së trash. Kanë qenë të shumë pacientët që gjatë muajit mars u paraqitën për të kryer kontrole, kolonoskopi dhe vizita për zorrën e trash, duke qenë kjo dhe mënyra më e mire e parandalimit të këtij lloji kanceri. Pra për fat të mirë, po vëmë re që vit pas viti kemi një ndërgjegjësim dhe rritje të pacientëve. Ky ndërgjegjësim vlen edhe për të gjithë tipet e kancerave që ne diagnostikojmë dhe trajtojmë në spitalin ton. Pra diagnoza e hershme shpëton jetë. Profesor Dr. Bahadir Çelep, shefi i departamentit të kirurgjisë së përgjithshme, thot se fal teknologjisë së avancuar mjekësore dhe profesionalizmit të ekipit mjekësor që Spitali Hygeja disponon janë trajtuar me sukses raste dhe në stade të avancuara të kancerit. Ajo që është e rëndësishme për diagnostikimin dhe trajtimin e patologjive malinje është të kesh në dispozicion strukturën dhe aparaturat e duhura mjekësore, gjë të cilën Spitali Hygeja e garanton në mënyrën më të mirë të mundshme, duke qenë se disponon të gjitha shërbimet e duhura mjekësore, duke filluar nga shërbimi i radiologjisë avancuar imazherike, që ofron ekzaminimet me ekografi, skaner, rezonancë magnetike, përfshirë edhe PET-CT, që ndihmojnë dhe garantojnë një diagnozë të saktë. Kemi edhe shërbimin e onkologjisë dhe radioterapisë, ku ofrohen trajtimet e kimioterapisë dhe ato të radioterapisë. Duke qenë kështu, struktura e vetme në vend që ofrojmë një shërbim të plot 360 grad për diagnostikimin dhe trajtimin e kancerit në të gjitha fazat e tij. Departamenti i kirurgjisë së përgjithshme me ekipin e tij të mjekëve kirurg me eksperiencë është në gatishmëri të plot dhe ju garanton pacientëve trajtim të specializuar 24 orë në 24 çdo ditë të vitit. Sa i teknologjisë së avancuar mjekësore që ne disponojmë dhe eksperiencës së kirurgëve tan, arrim të ofrojmë shërbimin cilësor edhe në rastet kur pacientët kanë nevojë për kirurgji në kushtet e urgjencës, duke qenë kështu një qendër referencë për pacientët shqiptar për diagnostikimin dhe trajtimin e patologjive malinje të traktit gastrointestinal, dhe jo vetëm duke numëruar një numër të madh pacientës shqiptar dhe të huaj që janë trajtuar me sukses në Spitalin Hygeja. Mjeku apelon që të mos neglizhohet kryerja e kontroleve të rregullta mjekësore dhe të zgjidhen struktura të mirëfillta dhe të sigurta spitalore. Dalimi tek një lajmi sa po ndodhur në Bulqis, një furgon i cili po transporton të fëmi është aksidentuar. Disa fëmi janë dërguar në spitalin e Bulqis për të marrë atje ndihmën e duhur mjekësore. Këto e vetëm informacionet e para që vim për këtë ngjarje të rënd, nuk dihet në fakt as rrethana se si ka ndodhur ky aksident, se sa persona dhe sa fëmi ka patur në bord dhe se si është gjendja e tyre shëndetësore. Janë detaje që sigurisht do të vinë më vonë dhe kolegët tan do të kenë raportime të drejtë për drejta në vijim të programacionit të ABC News. Por ajo që ne mësojmë deri në këto momente është pikërisht kjo, që një aksident i rënd ka ndodhur në Bulqis ku një furgon i cili transportonte fëmijë është aksidentuar dhe disa prej këtyre fëmijëve janë dërguar me urgjencë në spitalin e Bulqisës. Kaq informacione ka sa i përket këtij zhvillimi padyshim të rënd, por që sa po ka ndodhur. Ka disa të plagosur, por megjithatë, sikundër e thash në edicionet do të ketë të tjera detaje dhe do të ketë të tjera raportime nga kolegët tanë që do të jenë edhe në vendin e ngjarjes. Dhe me këtë lajm as pak të mirë kemi ardhur në fund të newsaurit të për ditën e sotme, por për më tepër, sidomos edhe për këtë informacion të fundit, unë ju ftoj të klikoni vazhdimisht në webin ton abcnews.al për të marrë atje zhvillimet të përditësuara në kohë reale për gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë dhe gjithçka transmetohet në ekranin e ABC-s mund ta ndiqni edhe në valët e radios 105 FM. Në orën 16 do të jeni me Balkan Update me kolegen Linda Karadaku, bashkë ndahemi këtu. Faleminderit që na ndiqni.